Ky emision mundësohet nga Vodafone. Shërbimi SOS Credit tani edhe për abonentët me kontrat, vetëm me një telefonat. Në numrin 151-22, të gjithë abonentët e Vodafone me kontrat dhe me parapages kanë mundësi të transferojnë kredi nga llogaria e celularit të tyre në llogarinë e celularit të një abonenti Vodafone Card ose Vodafone Club. Transferta tuaja mund të bëhen për shumat 100, 200, 500 dhe 1000 lek. Maksimumi ditor i transferimit të kredis është 1000 lek në ditë. Me Vodafone, jetojeni më shumë çdo moment. Fillojnë uljet e çmimeve tek Biciani. Tani, për të gjithë meshkujt që duan të vishen bukur dhe lirë, Biciani aplikon uljen fantastike të çmimeve për veshjet e sezonit. 10% deri në 40% zbritje. Por, vetëm për disa ditë. Biciani, gjithmonë i ri.